I përmendet edhe ju, doktor Flamur, alergjia, astma, refluksi, probleme tjera që mund të lidhen direkt me si shkaktar të kollit. Po shpesh, sidomos me fëmijët na ndodh, vjen kolla së bashku si pak me temperaturë, me sekret në hunë, kjo është thjesht një ftohje apo kjo duhet të ulëmtohet më shumë? Kollitja me temperaturë, quhet kollitje me gulqim. Do thotë kur edhe pengohet frymëmarrja. Ajo është gjithmonë më shqetësuese. Më shqetësuese. Ajo hyn te grupi i smundjeve që duhet trajtohen me njëherë, nuk duhet pritun se apo kalon kollitja apo jo, por duhet me njëherë trajtohen. Se në momentin kur kemi një infekcion, qoftë banal, infekcion i thjesht, apo qoftë infekcion më i rëndë, dhe kemi kollitje që shoqërohet me temperaturë, qoftë kollitje thatë apo me sekrecione, atë duhet trajtmani më njëherë, sepse kemi të bëjmë me një gjendje më serioze, do thotë që mos trajtmani mund të rrezikojë dhe mund të çojë infeksionin më të rënda që do të kërkonte trajtman shumë më specifik,